Të rishikues të nderuar, mi mbroma me emisionin e parë për këtë vit debativ argument këtu në TVM2. Kjo javë është të cilësuar si vendimtare për daljen e krizës politike të Macedonisë, e cila tani më një vit ka hyrë në këtë krizë. Për shtjellimin e kësaj teme, në veçanti, se a do të ketë zgjedhje të parlamentare me 24 prill dhe a do të jep dorëheqje kryeministri Nikola Gruevski me 15 janar, mysafir të mi dhe të tuaj sonte në argument janë. Sefer Tahiri, profesor universitar dhe analist politik, Sefer mirëse erdhët në argument. Mirëse gjeta. Zoti Ahmet Selmani, publicist. Se Ahmet mirëse erdhët. Mirëse gjeta. Kolegu im i nderuar, analisti politik Gjelal Neziri. Gjelal, mirëse erdhët. Mirëse gjeta. Dhe analisti politik Selim Ibrahimi. Sri Selim, mirëse erdhët në argument. Mysafir të nderuar, të themi një fillimisht se nga do t'ja fillojmë ta elaborojmë krizën politike në të cilën Macedonia po thuaj se po hynë në një vit të plot. Fillimisht janë dy temat që po e tangojnë opinionin e brendshëm këtu në Macedoni, se a do të ketë zgjedhje të parakoshme parlamentare me 24 prill, dhe varësisht prej kësaj date parashtrohet me një dilema e dytë, se a do të jep dorëheqje kryeministri Nikola Gruevski 100 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare. Sefer, në gjithë këtë kakafoni, në gjithë këtë huti që është krijuar, ka mund të afillojmë? Mund të presim në këtë fund javë edhe dorëheqjen e kryeministrit Nikola Gruevski? Unë mendoj se dorëheqja është e pa evitueshme, domethënë nuk mund të shmanget kryeministri dorëheqja, sepse ajo është ndoshta një ndër pjesët kryesore të marrëveshjes politike midis katër partive politike, e cila tani në mënyrë popullore njihet tek ne si marrëveshja e përzhinës. Çështja e dorëheqjes së kryeministrit dhe çështja e mbajtjes apo mos mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare më 24 prill, konsideroj se lidhet drejt për së drejti me realizimin e kësaj marrëveshje. Ne po shohim se, domethënë, kemi hyrë në vitin 2016 dhe disa çështje nga marrëveshja e përzhinës kanë ngelur pa u zbatuar, të cilat duhet të përfundonin në shtator. Çështja kryesore e cila konsideroj unë, jo pse vim prej asaj fushë, pse profesioni im bazë është gazetar, por konsideroj se është shumë e rëndësishme, është reformimi i sistemit mediatik të Maqedonisë, sepse ne realisht po ballafaqohemi me një sistem mediatik i cili është vënë në shërbim kryekput të propagandës politike të pushtetit. Në këtë drejtim konsideroj se me që deri më tani nuk është hapur fare, ose është hapur, por nuk është mbyllur çështja e reformimit të medjave, nuk ka hapësirë të mjaftueshme për mbajtjen e zgjedhjeve më 24 prill, flas për hapësirën politike dhe institucionale, sepse një ndër çështjet kryesore që parashihet në marrëveshjen e përzhinës, përveç reformimit të sistemit mediatik dhe ku bën pjesë midis tjerësh edhe reformimi i medias ku jemi sonte, pra radio televizionit Maqedonis, dhe transformimit në shërbim të vërtet publik dhe reformave që duhet të psoj agjensia e medjave. Qështja tjetër kruciale cila kam betur pa u prekur dhe që është shumë e rëndësishme është pastrimi listës zgjedhore. Qështja e pastrimit listës zgjedhore nuk është hapur fare. Ne nuk e dim modalitetin se si do të bëhet pastrimi i listës zgjedhore. Ajo nuk ka ardhur në tavolinën e bisedimeve, ndërkohë që duhet të përfundojnë në shtator. Pra afatet janë shkelur dhe me që janë shkelur afatet e zbatimit marrëveshjes, un konsideroj se do të shtyhen edhe sjellje. Ne do të ndalemi në këtë çështje veçmas se veçmas. Zotrin Eziri, a jeni edhe ju optimisti, zoti Tahiri, se kryeministri do të jep dorëheqje? Po diçka do të mvarët nga ajo se çfarë marrëveshje në moment fundi do të arrihet midis liderëve partiak. Nëse arrihet që të zgjedhjet të mos prolongohen, pra të mbahen në 24 prill, atëherë mendoj se Gruevski do t'i përmbahet marrëveshjes, do t'i jap dorëheqje. Nëse zgjedhjet do të prolongohen, atëherë Gruevski do të mbetet kryeministër. Do të mbetet deri në afatin 3 muaj para zgjedhjeve kur do të caktohen. Në një që ndiqim, po. Unë mendoj se nuk besoj se zgjedhjet do të caktohen pas muajit korik. Nëse shtyhen, pra do të shtyhen në muajin qershor. Për shkak se pikërisht në muajin korik, pra në Varshavë është një samit shumë i rëndësishëm i NATO-s, ku
Maqedonia besoj se do të zhbllokoj integrimin e saj në, në këtë aleancë ushtarake. Do të zhbllokoj për shkak të krizës e cila gjithnjëherë më, më shumë po thellohet edhe në Ballkan, jo vetëm gjithandej. Andaj jam me mendimin se zgjedhjet do të mund të prolongohen deri në qershor dhe 3 muaj para këtij afati, pra kryeministri do të jap dorëheqje. Nëse janë plotësuar kushtet, u mendoj se edhe Gruevski ka më tani të qartë se nuk mund që të bëj çmos që të mos implementoj, pra të pengoj implementimin e marrëveshjes Prishtinës në gjitha aspektet, vetëm që të mbaj ose të mbroj 24 prillin si datë të mbajtjes së zgjedhjeve. Pra është nonsens, derisa nuk plotësohen kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve korrekte dhe demokratike, derisa nuk kemi, siç përmendi edhe Seferi, nuk kemi listat pastruara zgjedhore, të cilat janë bazë për ato se sa votues kemi edhe sa do të dalim në ato votime, përderisa nuk kemi një pluralizëm mediatik ku çdo parti pra do të ketë një hapësirë korrekte të prezentimit platformave dhe kandidatëve të tyre, nuk mund të flasim edhe për mbajtje zgjedhjeve të parakoshme, të cilat duhet të nxjerrin vendin nga kriza, jo të thellojnë edhe më shumë. Zotri Ahmeti, pse po na ndodh kjo çdo në Maqedoni, kjo dukuri se deri në përfundim të ndonjë marrëveshje rumbullaksimit apo ardhjes në finale, të ne çdo herë del diçka e re. Ne po thuaj se 2-3 muaj të gjitha mediat bombardojnë me lajmi se 15 janari është koha kur do të jep dorëheqje kryeministri dhe ja tani këtë javë ne jemi totalisht në një huti se a do të ketë apo jo dorëheqje. Çdo herë afatet nuk respektohen. Shikoni, për sa i përket kësaj çështje, një gjë duhet ta kemi të qartë. Maqedonia vetvetiu është krijuar në një problem të madh. Dhe duke pasur problem, këtu nuk insistohet dhe nuk përpiqen që energjinë ta kanalizojnë drejt asaj drejt zgjidhjes, por të gjithë bëhen problemi vet. Në këtë rast problemi kryesor është Nikola Gruevski. Ne të gjithë e dimë sjelljen e tij deri tani se si është sjellë me pushtetin e tij, me qeverinë e tij ndaj qytetarëve të këtij vendi. Prandaj tani unë mendoj se janë mbyllur të gjitha shtigjet, më nuk ka nga t'ia mbaj. Ai patjetër, unë e thash edhe diku tjetër se nëse lihet në dorën e Nikola Gruevski të jap apo mos jap dorë, ai kur nuk tërhiqet, por atë do ta detyroj faktori ndërkombëtar. Ne i shohim të gjitha lëvizjet që bëhen, të gjitha trysnit, shkuarja e tij në Washington, ardhja e eurodeputetëve këtu, të gjitha janë në funksion të asaj që këtu është më vetëm shthurja e problemit, ose më sakt them, fillimi i shthurjes së problemit. Prandaj, duke u nisur nga kjo, unë mendoj se pikërisht këtu do të fillojmë ne ndan ngadal problemet i zgjidhim pak nga pak. Vetë fakti se gjithë këto probleme që janë grumbulluar gjatë këtyre viteve, tani në një moment në duken ndoshta edhe e pamundur, por dan nga dalun mendoj se ky do të jetë një proces ndoshta edhe i mundimshëm, por do të padyshim që do të shthuret kjo. Zoti Ibrahimi, gjitha shpresat e neve në fund drejtohen nga ndërkombëtarët. Ne shumë e mirëpritëm vizitën e treshës së eurodeputetëve të Parlamentit Evropian, mirë po edhe pas preskonferencës që e mbajtën gjatë ditës së sotme, ndoshta nuk u dha përgjigjja që mas të tepërmi u pritë në opinion se a do të kemi zgjedhje të parakoshme parlamentare me 24 prill apo jo. Të tre deputetët në mënyrë shumë diplomatike ju shmangën kësaj përgjigjes të drejtë për drejtë. Sigurisht që kjo është natyra e diplomacisë, pra qofra se Europiani dhe Amerikani që në rraset e këtila të mos kemi një pronicim zyrtare të sakt, dhe të dhe parë natyra e problemit në Maqedoni, pra dhe të krizës, dhe që ka qenë gjatë vitit 2015, dhe të bartë gjatë këti viti, dhe partnerë kryesor që vëritar, partit më të mëta politika dhe lider dhe të vendosin se si do të zhvillohen gjarë politike në Maqedoni, pra edhe përsa i përket të dorëheqjes së kryeministrit ashtu siç e parashë marrëveshja e Prishtinës. Pra, unë mendoj që me vizitën e kryeministrit në Washington dhe kthimi i tij këtu në Maqedoni sot do të marrë kohë tjetër të ndryshojnë zhvillimet politike në Maqedoni. Pasi, siç shihet, ai sot ka filluar një foshatë zgjedhore sapo ka zbritur nga aeroplani. Pra, mendoj që javën në zhvillimet që janë mjaft të rëndësishme për Maqedoninë dhe
presioni amerikan do ta detiroj kryeministin të jap dorëheqje, ose skenari dit është që një kompozim tjetër në mes partive politike do të ose të ishtin të zgjedhet, ose do të mbajnë në afatin e përcaktuar. Si çështje ditë është që pastrimi i listave zgjedhore, siç tha kolegu dhe i çështjes së mediave. Dhe këtu mendoj që çështja e procedimit të listave zgjedhore të ligjit të mediave është një çështje e komplikuar dhe kjo qofs në rast se shtyhen ose jo, nuk mund të bëhet aq shpejt në Maqedoni. Prandaj këtu mendoj që faktorët ndërkombëtare, posaçërisht amerikan dhe partneri kryesor në Maqedoni, VMRO dhe PMNE, BDI, PDSH dhe LSDM, do të vendosin se si do të zhvillohen ngjarjet politike dhe a do të shtyhen zgjedhjet apo jo. Mendoj, domethënë, kur flasim për faktorin ndërkombëtar, shpesh ne kemi shumë shpresa tek faktori ndërkombëtar. Normalisht faktori ndërkombëtar ka qenë gjithmonë krah edhe të proceseve politike, edhe zgjidhjes së krizave që nga koha e 2001-shit mund të shkojmë edhe më herët edhe gjatë formimit të Maqedonisë si shtet i pavarur pra në fillet e pluralizmit. Megjithatë ka një gjë. Nuk duhet faktori ndërkombëtar të shihet si mjeti i vetëm për zgjidhjen e krizës politike. Për shkak se në çdo vend tjetër të kishte ndodhur kjo, ne sot do të kishim rrugët e mbushura me protestues. Pra, mungon reagimi i qytetarëve. Realisht, opinioni publik ka përgjegjësi në shoqëritë demokratike. Nuk ja hedh përgjegjësinë vetëm opinionit publik, sepse elita politike ka përgjegjësinë më të madhe, intelektualet të cilët heshtin, marrin rroga dhe janë të strukur në kabinete të ndryshme dhe nuk e thon asnjë lavdë për gjendjen politike. Krejt është në rregull kjo, domethënë të thuhet dhe të konstatohet. Megjithatë, opinioni publik nuk mund të jetë pasiv, nuk mund të presë zgjidhje nga lart, poshtë që do vinë nga Bruxellesi ose nga Washingtoni, por duhet të ketë një lloj aktiviteti, duhet të ketë një lloj reagimi, duhet të ketë një lloj, domethënë detektimi, por edhe dhënje e alternativës se si duhet të zgjidhen apo si duhet të tekalon situatat apo të bëhet me dije pushtetit që me dhënjen e pushtetit aparatit shtetëror në funksion të partive politike në pushtet të VMRO dhe PMNE-s më shumë dhe të BDI-s më pak për shkak të strukturës së sistemit politik që kemi dhe ndarjes së tij në baza etnike. Megjithatë, unë konsideroj se nuk duhet t'ja hedh fajin qytetar. Megjithatë, qytetari nuk duhet të jetë pasiv. Ai është subjekt aktiv në procesin politik, në sistemin politik. Edhe po doni, edhe në sistemin e komunikimit, sepse nuk mund gjithmonë të pritet nga faktori ndërkombëtar që do t'i ofrojë zgjidhjet. Atëherë, në fakt, nëse është kështu, çfarë na duan partitë politike? Le të vendos faktorin ndërkombëtar. Vetëm një fjali, Gjela. Do më thëmë, konsideroj se një pjesë të përgjegjësisë për gjendjen të cilin e kemi. Ne ishim sot në një debat të përbashkët dhe u konstatua se elitat politike nuk janë produkt që kanë ra nga qëllje. Elitat politike dalin nga ky popull. Normalisht, një pjesë e tyre e tha njëri nga kolegët, janë edhe sistem apo reflektim i sistemit të vlerave të cilat ne i kemi. Prandaj, unë konsideroj kështu, që qytetarët nuk duhet presim vazhdimisht që Washingtoni, Bruxelli, Berlini, ose ndonjë qendër do të zgjidhë problem. Komunitetin ndërkombëtar këtu, edhe në vende tjera, po flasë për Maqedoninë, edhe nëse krasojmë me rajonin, reagon varësisht nga situata që do të jetë në teren. Nëse ata shohin që kanë një lloj pasiviteti, një lloj apatie dhe qytetarët presin që politika, parti do të zgjidhin problemet dhe do ta bëjnë jetën më të mirë, normalisht që ata Oravi dhe ky Beli nuk mund të zgjidhin problemet tona. Ne vetë duhet ndikojmë tek partit, tek subjektet politike që ata të ta përmirësojnë. Gjelali do ndihmë të shkojmë këtë drejtim. Vitin zgjidhjet e vitit 2011. Nëse i e shohim atë vullnet pra të qytetarëve në ato zgjedhje, do të shohim se kishte një vullnet për ndryshim. Edhe
Pas vitit 2011 u pa se gjitha ato manipulimet... Për të shqiptarët apo në përgjithësi? Në përgjithësi. Pra edhe të shqiptarët e të Maqedonas. Unë besoj se po mos kishin qenë këto malverzime që u shfaqen pastaj me ato të ashtu quajtur bombat opozitës, unë mendoj se ndryshimi do të kishte ndodhur. Dhe çka ndodh pastaj ndodh një demotivim që në atë pjesë pajtohen me ty, pra nëse vullneti i qytetarëve pra manipulohet në atë formë, dhe nëse ai nuk reflektohet me ndryshime në pushtet dhe në udhëheqjet e institucioneve, atëherë natyrisht se duhet reagimi të qetë edhe më i fuqishëm. Dhe në mungesë të këtij reagimi të fuqishëm, pra kemi edhe intervenimin e faktorit ndërkombëtar me qëllim që këtë shtet, të këto institucione që janë kapur nga partitë në pushtet, tua kthej sërish qytetarëve. Pra ti ndaj nga partitë që Gjilan, atë kuptova se këtë shpesh herë ne kanë përsëritur edhe ndërkombëtarët gjatë vizitave këtu se thon ne jemi mund t'ju ndihmojmë, të jemi mbështetës të protestë. Po prapse prap në fund duhet politikbërja e vendit të gjithë problemet dhe të jep kaqjet se si do të rrjedhin. Çdo herë neve të presim se çka do të shkojë atë. Ka këtë drejtim, po me faktorin ndërkombëtar me siguri dhe përvoja juaj tregon mund ne shumë të shpresojmë se fjalët tyre do të jetë kyç përfundimtare. Unë personalisht mendoj që edhe politika është konkrete dhe situata e sigurisë dhe politika në Maqedoninë është e tillë që kërkon intervenim ndërkombëtar. Pra pavarësisht aspekteve teorike, politike, se si duhet të jetë reagimi qytetar apo i votuesit në një vend, ajo qëndron. Mirë po, në rastin konkret këto kemi me një çështje konkrete dhe të rrezikshme për të cilën duhet të zgjidhet, pasi as njëra nga partitë politike nuk ka guxim për të zgjidhur këtë çështje. Dhe tani vjen në shprehje intervenimi ndërkombëtar, që nuk ka qenë i pari në Maqedoni dhe nuk do të jetë. Prandaj mendoj që kjo është ku ne do të pajtohemi që intervenimi është i pashmangshëm përkundër aspekteve tjera që qëndrojnë se duhet të jemi më të ashpër dhe votuesit e bëjnë. Të lidhem vetëm këtu kur jemi te faktori ndërkombëtar. Dy vizita si kur më parë kanë bërë bujnë në opinion. Vizita e kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim në Athinë dhe vizita e posa përfunduar e kryeministrit në Washington. Sefer, pse u bë gjithë kjo bujë, u morën me aq analiza, kush e ka bë ftesën për të shkuar atje, çka do të bisedohet, si do të bisedohet, çka ju tha delegacionit. E njëjta gjë po në një vit pak më tutje u bë edhe për kryetarin e BD-s gjatë vizitës në Athinë. Mirë. Janë këto diçka vizita të koordinume në këtë periudhë apo janë të rastishme? Po. Në hak Ahmet do të vazhdoj idenë aty, pastaj Ahmeti do të ndërlidh. Çështja e vizitës së liderit të Bashkimit Demokratik për Integrim në Athinë dhe vizita e kryeministrit Gruevski në Washington, mendoj se kanë një emrues të përbashkët. Është çështja e emrit e cila përfundimisht do të vihet në tavolinë një herë përgjithmonë dhe duhet të zgjidhet. Reagimi që u bën, sidomos tek opinioni shqiptar, lidhur me vizitën e zotit Ahmeti në Athinë ka të bëjë me atë se e para vjen në një moment shumë delikat që çështja e emrit nuk është pjesë agjendës politike këtu tek ne. Nuk është pjesë as e marrëveshjes politike, as konteksti politik. Ne jemi në fushatë praktikisht para zgjedhore, kur partit, do më thënë, bëjnë fushat para zgjedhore vazhdimisht. Në anën tjetër, jo vetëm timingu, por edhe ne po shohim fuqin e faktorit, jo vetëm zotit Ahmeti dhe BDI-s, e faktorit politik shqiptar lidhur me çështjen e emrit. Unë nuk them se çështja e emrit do të jetë vetëm problem i Maqedonasve ose problem i shoqërisë maqedonase dhe shqiptarët nuk do të marrin pjesë në atë proces. Megjithatë, insistimi se faktori politik ndërkombëtar, ta parafrazoj zotin Ahmeti, se ai e prish ose e ndreq, në fakt nuk po rezulton si i tillë, sepse ai as nuk e ndreqi, as nuk e prishi. Problemi ekziston. Prandaj mendoj se reagimi i opinionit publik shqiptar ka qenë i drejtë në kuptim që nuk mund të kërkohet në këtë moment delikat në ndonjë zgjidhje dhe BDI-ja si pjesë e qeverisë mund të imponoj agjendën ose të ndryshimit të emrit ose me komunikim me faktorin grek mund të arrijë deri tek ndonjë zgjidhje. Sa i përket vizitës së kryeministrit Gruevski në Washington, mendoj se ajo më tepër është bërë për qëllime
propagandistike që t'i tregohet opinionit të brendshëm politik se ja, ky kryeministër nuk është i izoluar, sepse si pas disa informacioneve, gati 2 vite kërkon të takohet me Putinin. Po gjatë ditës, që nuk takohet me Putinin, kërkon të takohet me Biden. Se të gjatë ditës së sot ne kishmi shumë demanda se çka është thonë atë. Mirë, tash kjo është nga cili blok lojës politike dhe diskursit mediatik, normalisht lajmi këtu tek ne tashmë orientohet dhe në një farë mënyrë jepet konotacion politik. Megjithatë, unë konsideroj se kjo vizit ka qenë më tepër në funksion të tij që të dëshmoj pra se nuk është i izoluar dhe në anën tjetër të kërkoj një lloj mbështetje nga faktori amerikan në rastin konkret për të ardhmen e tij politike. Por në sa i përket vizitës së Ali Ahmetit në Athinë, unë mendoj se këtu ka një koordinim të fshet. Kur them një koordinim të fshet, këtu është kam parasysh sprovën kryesore të Nikola Gruevski që e kam bështetur gjatë gjithë këtyre viteve politikën populiste të ti. A i vazhdimisht është krekosur, është mburur, se nuk e japim emrin, nuk e ndrojmë identitetin, etjera, etjera. Tani kur ka ardhur më, është mbështetur për murit, themi kështu figurativisht, a i disi duhet të zhblokoj këtë. Dhe e shetë që është e pashmangshme kjo gjë. Unë mendoj se ka një koordinim të fshet këtu që për ta shkarkuar gjysmën e përgjegjësisë ti e dërgon atje Ali Ahmetin, kurse nga ana tjetër në këndej arsyetohet sikur është kundër i tij. Të paktën partia e tij është deklaruar kështu, është më e zhurmshme ka qenë për sa i përket kësaj. Dhe kjo mbetet pra është bindja ime, është mbetet që të shihet se si cila do të jetë më por që do të ndrohet emri kjo, edhe kjo është e pashmangshme. Ndërsa vizita në Washington e Nikola Gruevskit, edhe kjo, këtë që e përmendi Seferi, qënë të dyshosh në këtë, vetë fakti se ka kërkuar të paktën ambasada amerikane u prononcua se vetë me kërkesë të Nikola Gruevskit është bërë vizita atje, është shumë e qartë se këtë e bën për efekte të mbrendshme më tepër, por nga ana tjetër edhe një lloj lajke do të thoja e pakrip që i bëhet në momentet e fundit vetë amerikanëve, sepse a i e di edhe qëndrimin e Joe Bidenit, nën presidentit Amerikan, e di edhe qëndrimin e shtëpisë Barth, e gjitha me radhë, por në këtë rast është përpjekja e tij e fundit për në një farë mënyre ta kompenzoj, ta mbuloj atë me takimin me Joe Bidenin, cilin ne e dim si një diplomat shumë pragmatist, ashtu si që është edhe gjithë politika amerikane, sepse pas Holbrookut, unë do të thoja se Bideni është ai eskavatori i diplomacisë që i shtyn gjërat. Ne e dim në Ballkan sa herë që ka ardhur me qëndrime shumë të prera. Ai nga një herë di edhe jashtë atij jargoni diplomatik që tua pres shkurt. Dhe këtë Nikola Gruevski e di. Duke e patur parasysh këtë, ai është munduar që në momentet e fundit ta shfrytëzoj këtë. Dhe sa ka patur efekt, sa është kuptuar kjo nga qytetarët, kjo është çështje tjetër, po Mendoj personalisht që sigurisht që personalisht nuk i kam pa protokollet e PDI-s me shtetin grek dhe po ashtu të qeverisë e Maqedonisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mirë po, dhe nuk mund të spekuloj. E gjithë kjo ka një trajtim tjetër. Pse? Sepse Maqedonia duhet vendos çfarë më tej. Pra, sigurisht që Gruevski lufton për të ardhmen e tij dhe çfarë pas atij. Dhe sigurisht që Zojt Ahmeti duhet një imazh tjetër pas një qeverisje disa vjeçare me kryeministin aktual. Dhe më në fund ashtu siç është Zoti Ahmeti, pasi diplomacia amerikane dhe europiane janë të kyçur në këtë rast, në këtë çështje, Maqedonia, qeveria arsme do të vendosë në cilën anë, me thënë, në cilën lini të rështohet, si që përmendën si që ka përmendur edhe diplomatët amerikanë, para zoti Biden dhe zoti Kerry, Maqedonia ndodhet në vijën e zarit dhe prandaj të gjitha këto zhvillime do të parë nga konteksti ndërkombëtar dhe i raporteve të fuqive të mëdha me shtetet më të vogla me kapacitetet të dopta demokratike, siç është Maqedonia. Dhe kuptohet që Gruevski dhe të gjitha liderët përreth luftojnë për të ardhmen se çfarë do të dënohen, do të dalin në pension nga politika apo si Matej. Gjelal,
Mendon ti se kryeministri Greci ka marr leksionin e duhur në Washington gjatë vizitës në Washington, dhe ato do ta dim shumë së shpejti do bëhet kjo. Fillimisht dua të them se vizita e zotit Ali Ahmeti mbasi është qëllim mirë, mirë po nuk ka ndonjë domethënie për në drejtim të zgjidhjes së kontestit me emrin. Sado që ajo të shirohet paraqitet si një vizitë tepër e rëndësishme në këtë drejtim, në drejtim të zgjidhjes së çështjes së emrit, megjithatë unë mendoj se është thjesht një vizitë protokolare mbase edhe një një vizitë e cila ka për qëllim veç maçën e pulsit nga ana e Ahmetit në drejtim të shtetit grek, se sa janë nga pala greke të interesuar për të zgjidhur çështjen e emrit. Komunikimi ndërshtetëror ne e dim se bëhet nëpërmjet kanaleve diplomatike që ka të vendosur Maqedonia me Greqinë. Nëse ta zëm se zoti Ahmeti do të pajtohet që emri Maqedonisë ndrohet. Shembull ta marrim do të pranoj variantin që Maqedonia quhet Maqedonia Republika e Epër me Maqedonisë ose do një variant tjetër. Kush duhet ta votojë? Pra duhet ta votojnë shumica e deputetëve, pra duhet ta pranojnë pjesa më e madhe faktorëve politik, pra duhet një konsensus shumë i gjerë politik i cili është i nevojshëm për të implementuar ose për dhënë për kraje dritë qeshile ndaj ndonjë marrëveshje konsensusi me Greqinë. Është një shtytje, mirëpo më tepër është një floskul propagandistike të cilat dëshiron ta paraqesë në opinion pikërisht në këtë periudhë që dihet se është parazgjedhore. Vizita e Gruevskit është në drejtim të përmirësimit të marrëdhënieve ose miqësisë së rënuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne dim se kryeministri Nikola Gruevski nga viti 2008, pra sidomos në vitet e fundit, pra ka devijuar kursin e politikës së tij, duke u ofruar më tepër me lindjen dhe duke anashkaluar dhe refuzuar interesat që lidhen me Perëndimin, me Bashkimin Evropian, me NATO-n dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky retërim në politikën e Gruevskit pra tenton që të filloj ose të betonohet që në Washington, pra duke takuar kongresist, duke takuar senator dhe duke takuar njërës si Joe Biden pra nga shtëpia e bardë. Informacionet flasin se për këtë ai ka paguar pra ose ka lidhur kontratë në fund të vitit kaluar me dy kompani lobimit fuqishme amerikane. Njëra paguhet $53,000 në muaj, kurse tjetra afër $50,000 në muaj. Keni fjalën për agjencionin New Partners, që është dhe një agjencion tjetër nuk më kujtohet emri, që është i fundit ky. To kanë për detyrë që të përmirësojnë imazhin pra të kryeministit Nikola Gruevski në opinionin amerikan, në Kongresin amerikan, në Senatin dhe në shtëpinë e bardhë. Pra kjo kompania e ditë pra është edhe një ndër organizatorët e takimit në base me Biden, pasi në kontratën që kanë nënshkruar me partinë VMRO-DPMNE theksohet qartë se një ndër qëllimet kryesore të bashkëpunimit pra do të jetë një vizite e kryeministit Nikola Gruevski në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjë që ndodhi. Pra parashin edhe lobime nëpërmjet shoqatave jo qeveritare, medjave, think tankeve të ndryshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me qëllim që politika që udhëheq kryeministi Nikola Gruevski të perceptohet të thojë më drejt në opinionin amerikan. Sa do të arrijë qëllimit që Gruevski sërish të kthej për krahen amerikane në politikat e tij, me qëllim që të vazhdoj të mbetet në pushtet pas zgjedhje me kusht që nëse i fiton të njëjtat, kjo do të shihet pra në të ardhme, me gjithat ka tentime që Gruevski të ndryshoj kursin, dhe në këtë kontekst unë e shoha dhe vizitën e ti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sefer, a mund të bëjmë fjale edhe për një koordinim të veprimit të përbashkët të Bruxellit me Washingtonin, po vizavi edhe qëndrimi i 3 eurodeputetëve në Shkup, dhe gjithë kjo të kurorzohet me ardhjen e Johannes Hahn të premtën në Shkup? Çka mund të presim konkretisht nga kjo? Aktivitetet, domethënë realisht komiteti ndërkombëtar është në koordinim edhe brenda, domethënë ambasadori amerikan dhe ambasadori evropian janë realisht jo vetëm lehtësuesit, por edhe monitoruesit e procesit politik. Unë mendoj se faktori ndërkombëtar do të insistoj, do të bëj presion ndaj partive politike. Megjithatë,
Problemi është koha, problemi është tek afatet kohore. Janë shkelur afatet kohore për mbajtjen e zgjedhjeve më 24 prill. Zoti Johannes Hahn, pra i cili është ndoshta edhe garantusi i këtij procesi politik, ka thënë vetë që nëse afatet kohore nuk respektohen, pra shtyhen, për aq kohë do të shtyhen edhe zgjedhjet. Pse insistojnë partit politike në pushtet, sidomos VMRO DPMN-ja, por, për të thënë të vërtetën, fuqimisht insiston edhe Bashkimi Demokratik për integrim dhe kra VMRO DPMN-s edhe PDSH-ja, pse insistojnë që të mbanë zgjedhjet më 24 prill. Unë mendoj që partit politike në pushtet, duke parë, do më thënë, gjithë kontekstin politik, gjithë atë që po ndodh në spektrin politik, me që ne realisht jemi, zyrtarisht nuk jemi në fushat elektoral. Me gjithë atë ne po shojmë çdo ditë tubime të partive, vjetra, treja, të cilat shkojnë andej këndej dhe bindin popullatën, se ata dhe tjenë shpëtimtarët e vërtet dhe dhe të aqojnë vendin për para, apo dhe të përmirësojnë të drejtët e shqiptarë, kur flasim për faktorin politik shqiptarë. Unë mendoj se pushteti i shpejtohet, në fakt, partive politike në pushtet u shpejtohet që të mbanë zgjedhjet më 24 prill, sepse çdo shtyrje, çdo prolongim në një farë mënyrë faktorizon opozitën. Kur them opozitën, flas për partitë e reja dhe në anën tjetër tek spektri i Maqedonas flas për lidhjen social-demokrate, sepse në njërën anë, domethënë kemi BDI-n e cila në një farë mënyrë kam edhe debate publike të këtila me përfaqësues të BDI-s, të cilët unë nuk jam politikan, do më thënë, por nuk i kuptoj edhe nga ky pozicion që jam, i gazetarit ose i analistit politik, se si mund të jetë agenda politike e integrimit para statusit të shqiptarëve. Kjo nuk ka logjik. Edhe vizita që është bërë në Athinë, do më thënë, është në këtë konotacion, që të binden shqiptarët se integrim, nuk them që integrimi së është më i rëndësishëm, por statusi politik dhe juridik i shqiptarëve, të drejtat e shqiptarëve, proceset e montuara politike, burgosjet e shqiptarëve dhe shumë e shumë diskriminimi që u bëhet shqiptarëve çdo ditë në kulturë, në ekonomi, në buxhete, në shumë sfera, janë çështjet kruciale. Dhe prej nga ky motivacion që integrimi të tregohet si prioritet dhe se ne me Athinën do të bëjmë komunikim të drejtë për drejtë, do të zgjidhim çështjen emrit, në fakt nuk ka kjo bazë reale politike. Prandaj insistohet vazhdimisht që zgjedhjet të mbahen me 24 prill, sepse shtyrja e zgjedhjeve do të na e vazhdoj, ne realisht edhe jemi në krizë dhe do të jemi edhe në krizë, pa, edhe pas zgjedhjeve, sepse nuk do të ketë forca politike që do ta dominojnë pushtetin qoftë në anën shqiptare, qoftë në anën Maqedonase, sepse ne do të kemi, si pas të gjitha gjasave, një strukturë partijake e cila do të përfaqësohet në parlament, e cila do të jetë të detyruar të kohabitoj, të bashkunoj ndërmjet vete. Prandaj, nuk duhet të insistohet që të mbanë zgjedhje sa për syje faqe, sepse vetëm një fjali dhe do të përfundoj këtu. Prandaj, konsideroj se këto zgjedhje, me që janë në një farë mënyrë edhe një lloj referendumi popullor se kush do ta merë legitimitetin e shqiptarëve dhe Maqedonasve, gjithashtu, sepse ne nuk jemi vetëm në këtë shtet, konsideroj se këto zgjedhje duhet të mbahen në mos në maksimum të pastra dhe të drejta, të paktën të sigurohet një optimum, sepse për momentin nuk kemi as minimumin e parakushteve për mbajtjen e zgjedhjeve të drejta dhe demokratike. Zotri Sermani, në këtë vazhdë, BDI dhe VMRO po insistojnë që zgjedhjet të mbahen me 24 prill. Mirë po, opozita nuk është e prerë që është për shtyrjen, po kërkon plotësimin e kushteve. Është kjo një loj fjalësh, apo me të vërtet këtu? Nuk është loj fjalësh, është dëshirë shumë reale. Sepse një parti që është në pushtet e ka vështirë të zhblokoj ashtu në atë gjendje si që është të ndryshoj atë gjendje. Dhe ata nga frika se mund të ndryshojnë gjërat, të pastrohet lista e votuesve, shumë gjëra të tjera, të zhbllokimi i mediave, shumë gjëra të tjera, vetë vetë ju flet për një proces të disfavorshëm për partit në pushtet. Nërka që partit opozitare vetë vetë ju
Po përfituan kohë, do me thënë ka gjasa që shumë gjëra të bijen, sepse ne e dim se Maqedonia Sabanor realisht mund t'i ketë. Në qofë se është e sakta e që spekulohet dhe unë jam i prirur që ta besoj se ka diku 1.700.000 banor mund të ketë atër prej nga 1.700.000 votuës. Ose kishim rastin më eklatant të zëmë në qytetin e Ohrit, kur nga 53.000 banor, kishte në zgjedhjet e fundit afër 52.000 votuës, që është një nonsens, një absurd. Dhe pikrisht duke u nisur nga kjo gjendje, opozita normalisht që do të shpresoj dhe do të përpiqet që do të bëj luftën deri në fund që të shtynjet. Ndërka që sa kjo do të arrijë qëllimin, mbetet që të shihet nga biseda dhe nga trysnia e faktorit ndërkombëtar. Strinizili, me ndonin se shtyria e zgjedhjeve të parakokshme parlamentare do të thellon edhe më tej krizën politike në Maqedoni? Nëse arrihet marrëveshje që të njëjtat të shtyhen, pra nuk besoj se do ta thelloj, përkundrazi do ta stabilizoj më shumë vendin dhe do ta demokratizoj ambientin për zgjedhje. Nëse shkohet në atë formë që zgjedhet me çdo kusht të mbahen dhe aty nuk do të marrë pjesë opozita, pra ku do të merrni mbas deklarimeve që deri më tani i kemi dëgjuar pro opozitën maqedone apo edhe shqiptare? Maqedone por edhe shqiptare, mendoj se nuk kam dëgjuar gjithë që janë deklaruar vetëm VMRO-ja, BDI-ja dhe PDSH-ja se janë për që mos shtyhet afati i zgjedhjeve, ndërkohë që DSLM-ja tha që duhet të shtyhet. Pra nëse shkohet njëanshmërisht pra të mbahen zgjedhjet, pa mos marr pëlqimin e gjithë faktorëve që përbëjnë atë ambientin politik maqedonis, mendoj se kriza do të thellohet edhe më shumë. Pra ato nga rezultatet e papranuara zgjedhore do të kemi rezultate të mangëta pasi nuk do të marr pjesë në ato zgjedhje, nuk do të merrte pjesë opozita. Andaj pa pjesëmarrjen e opozitës dhe pa plotësimin kushtimisht thënë të gjitha dëshirave të opozitës në këto zgjedhje, nuk besoj se të njëjta do të mbahen, pasi do të thellonin krizën e nuk do të zgjidhnin ata. Dhe mendoj se qershori do të jetë një muaj ku më i besueshëm se mund të prolongohen zgjedhjet dhe pikërisht në qershor kemi edhe mbajtjen e pjesës më të madhe të cikleve zgjedhore nëse kthehemi mbrapa. Kështu që një pyetje e përbashkët, duke u lidhur nga kjo që tha Xhelali, ka garanci në Maqedoni se nëse eventualisht anulohen zgjedhjet për në qershor, se në këtë afat do të plotësohen të gjitha kushtet që dalin nga marrëveshja e përgjinës? Apo, ta supozojmë edhe një pyetje, nëse opozita pranon pjesëmarrje në zgjedhjet për 24 prill, pa u plotësuar të gjitha kushtet, do të thotë kjo një vetvrasje politike për ta? Sigurisht që i gjithë këtë proces nuk kupton që opozita të mos marrë pjesë në zgjedhje. Do të ishte absurde pa opozitën që zgjedhjet të mbahen. Dhe gjithë këtë zhvillim politik në Maqedoni është rreth kësaj që opozita të marrë pjesë në zgjedhjet e drejta legjitime dhe demokratike. Pra dhe e gjithë kjo çështja nuk do të anashkalohet, mendoj, dhe nuk do të shkojë pa pjesëmarrjen e opozitës. Prandaj për opozitën maqedonase do të ishte një Maqedonia do të ishte një vetvrasje, pa për opozitën shqiptare, mendoj që duhet një përbërje tjetër në mes partive opozitare, atyre parlamentare dhe jashtë parlamentare, për ta kundështuar BDI-n në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Kur do të mbahen, pavarësisht në qershor, shtator, apo në qoftë edhe vitin 2017. Pra, në rast se marrën këto raportet e forcave, atëherë, opozita maqedonase, nëse nuk merr pjesë në zgjedhje, sigurisht që është vetvrasje, po ashtu edhe për opozitën shqiptare. Pra, të gjitha këta faktore ndikojnë që ndoshta dhe faktori ndërkombëtar me trisnin dhe format e diplomacisë që të japë një rezultat që këto parti politike të marrën pjesë në zgjedhje duke përfshirë LSDM-n dhe parti që janë problemi është timingu pra te koha që nuk besoj se deri në prill do të mund të pastrohet lista zgjedhore. Çfarë forma? Lista zgjedhore nuk pastrohet as deri në qershor, as deri në shtator. Asnjëherë problemi thatë mund të arrihet edhe te një optimum. Po mobilizojnë të gjitha forcat të zgjedhësisë të arrihet. Domethënë tham që të arrihet një optimum. Pushteti nuk partia politike në pushtet VMRO DPMN, por edhe BDI-a nuk do ta ketë të paktën kësaj radhe, nuk do ta ketë luksin që të vendos vetë dhe të garoj vetë në zgjedhje pa opozitën. Në anën tjetër, mendoj, ky është mendimi personal,
opozita Macedonase dhe ajo shqiptare, nëse e bën, sidomos opozita Macedonase, gabimin që e bëri lideri i tyre Branko Crvenkovski nën presionin e madh të faktorit evropian, ju kujtohet viti 2012 dhe presionet nga ana e Stefan Fyles, ku në fakt opozita Macedonase mori pjesë, sa për të marrë pjesë në mënyrë detyrueshme, por dihej ç'është e vërteta edhe me insistimin e disa eksponentëve politik në ato zgjedhje, pra eksponentëve politik të LSDM-s, të cilët i thonin Crvenkovski që fshirë edhe liderin aktual. Për fshirë edhe Zoran Zaev. Po shumë mirë përmendë dhe Stefcho Jakimovskin, i cili nuk është tash pjesë e cili doli si kandidat i pavarur, më pas domethënë mori pëlqimin e një partie serbe, nuk ka rëndësi. Por çështja është kjo, që nëse partitë politike opozitare vendosin të marrin pjesë në zgjedhje, atëherë, flasë edhe për partitë shqiptare, edhe për partitë e reja, edhe për LRPDSH-n, Besën dhe Unitetin si dhe RDK-n. Gjithashtu edhe për PDSH-n e cila është deklaruar se do të marrë pjesë në zgjedhje, sepse thotë që ka marrë garanca nga Zoti Han. Garancat janë dhënë, ndërsa lista zgjedhore mbetet e papastruar. Do të thonë ka një lloj diskrepance nga ajo që i ka thënë Zoti Han dhe nga ajo që është realitet politik. Por, nëse vendosin të marrin pjesë në këto zgjedhje, me këto kushte, me këto deformime të sistemit zgjedhor, të sistemit mediatik, të sistemit administrativ, të presioneve që bëhen vazhdimisht ndaj të punësuarve, të rriqes së rrogave dhe të presioneve pra të shumta të cilët bëhen ndaj njerëzve, atëherë ka kjo kostën e vetë. Cila është kostëja? Ata të pranojnë rezultatin zgjedhor. Nuk ka mënyrë tjetër. Nëse opozita merë pjesë në zgjedhje, edhe opozita shqiptare, nuk ka mënyrë pastaj të hënën ose në mbrëmje dalin në orën 19 dhe thonë se zgjedhjet ishin të manipuluara. Ska zgjedhjet manipuluara. Ose merë pjesë ose nuk merë pjesë. Pra ndaj, është arritur marrëveshja e Prishtinës, e cila merë gjitha fatet janë shtyrë, pra u prolongua fati i fillimit me punë të prokurorës speciale, u prolongua sjellja e ligjit për prokurori speciale, u prolongua tash prolongohet ligji për media, prolongohet fillimi i pastrimit. Pra është shumë logjike që për aq kohë sa është prolonguar sjellja e këtyre dispozitave që dalin nga ajo marrëveshje, para që kote shtyhen edhe zgjedhjet. Nuk e kuptoj, domethënë e heshtin sidomos partive të reja opozitare shqiptare, të cilat ndoshta të zënë me agjendat e tyre partijake dhe është normale, këtyre çështjeve nuk u japin prioritet, sepse kjo ka shumë rëndësi. Në çfarë procesi zgjedhor do të marrë pjesë? Tani nëse se kanë ide në ametë, atër se bëjnë politikë. Atër pëse nuk ka logikë. Në këtë fazë është i rëndësishëm për të filimi i procesit të këti deblokimi, zhblokimi. Unë nuk them se lista do të mund të pastrohet përfundimisht, ashtu si që është. Por që duhet të filoj, sepse deshëm s'deshëm ne, vetë të zëmë afera e letër njoftimeve, ka plasur kjo. Do me thënë e dim që një pjesë e madhe, mira votuesve janë fiktif, janë falsifikuar. Dhe kjo dozë do duhet të zgjidhet brenda kësaj kohe. Të cilët votojnë. A unë e di sigurt se ka edhe problemet e tjera përsa u përket atyre. Ta zëmë nga dy letër njoftime. Ta zëmë është banorë dhe i Ohrit edhe i Shkupit. Shkon voton edhe atje edhe këtu. Këto gjëra duhet të gjitha... Edhe i Pustecit edhe i Shkupit. Sot një ishë funksionar i lartë i VMRO dhe PMNS dhe tani oponent kryesor i tyre Nikola Dimitrov, thot se ndërkomtarve nuk u intereson edhe atë shumë afati kohor i mbajtjes së zgjedhjeve, se sa cilësia dhe kushtet të dhëna në to. Mirë po, tani kemi dhe një kokëforci politike, apo si ta quajmë, si ta vlerësojmë, VMRO edhe publikisht ka thonë VMRO dhe PMNS, nëse nuk mbajnë zgjedhjet me 24 prill, atëre nuk do të vlenë edhe marrëveshja e Prishtinës. Tash kush do të jetë garanci që të anullohen zgjedhjet dhe të vlen marrëveshja për do të kishe është pak kjo do të kishe qenë kështu e pranueshme nëse vetë partia e zotit Gruevski nuk do të kishe penguar, po nuk do të kishe bërë obstruksione në implementimin e marrëveshjes së Prishtinës. Gjithsesi shkaktari i zvarritjes tani si mund të dhe është tepër normale dhe logjike që për aq kohë sa ka fituar Gruevski me atë që ka bërë pengesa në realizimin e kësaj marrëveshje,
aq kohë pra të jepet ose të shtyhen zgjedhjet për që të jenë të njëjta të rregullta. Dhe tash nëse qëllimi i tij ka qenë që të cungoj ekipin e Janevës me qëllim që mos jetë i aftë që të procesuaj lëndët, të mos të pamundsoj ekipimin e saj, pra ekipimin e kabinetit saj me qëllim që të mos filloj procesuimin dhe efektuimin atyre lëndëve, që të mos sjell ligjin e medjave dhe më në fund të mbajnë zgjedhje. Pra nuk ka asnjë logjik që pa plotësimin e kushteve që të mbahen ato zgjedhje, pasi do të humbin edhe vetë qëllimin, pra gjithë kriza politike e cila u shkaktua nga ajo që dëgjuam në bombat, pra do duhet të rezultojë me zgjedhje të rregullta dhe demokratike, sepse nëse nuk plotësohen këto kushte, se besoj se janë optimale ato që janë marrë vesh në marrëveshjen e Prizhinës, pra nuk do të mund të kemi, pra do të përsëriten sërish ato telefonat, ato skena që ne i pam ose i dëgjuam nga bombat, do të përsëriten edhe në këto zgjedhje. Pra sërish institucionet e shtetit do të vijnë në funksion të një partije politike ose dy partive politike. Sërish media do të jenë 90% në funksion të një partije politike jo të hapur andaj gjithave. Sërish do të kemi një ambient jo demokratik që të kemi një reflektim pas zgjedhjeve të asaj që quhet vullneti i popullit. Dhe nëse gjitha këto kushte plotësohen dhe dalin rezultatet, atëherë pajtohem me zotin Tahiri se në atë rast nuk do të ketë alibi ose nuk do të ketë argument asnjë parti pjesëmarrëse në procesin zgjedhor të refuzojë rezultatin ose të mos pranojë rezultatin zgjedhor. Pra këtë do të 2012, domethënë lesë të mos i ka ndodhur kjo që të marrë pjesë në zgjedhje dhe më pas të kontestojnë në orën, nuk është kjo logjika e veprimit politik. Në anën tjetër unë konsideroj se sa i përket çështjeve që u përmendën, bllokimi i marrëveshjes së Prizhinës ka ndodhur pikërisht, domethënë shara ngoshtë ka hasur pikërisht te mediat. Ne dim pse nuk duhet ta elaborojmë, domethënë çështje pyetje shumë të sinqertë. A ke pritën që të ketë këtu probleme kaq të mëdha? Dihet se duhet të dikur me 20 nëntor të mbyllet kjo çështje dhe ja kjo po ndodh 2 muaj. Kam pritur realisht, kam pritur për shkak se e ndjek edhe profesionalisht, e ndjek çdo ditë, domethënë kjo është pjesë e punës sime, analiza e informimit dhe e diskursit mediatik dhe instrumenti i vetëm i këtij pushteti që domethënë ngel kaq gjatë në pushtet nga viti 2006, flas për VMRO-DPMN nga viti 2008 domethënë kur në pushtet është BD-ja, instrumenti i vetëm është media. Në anën tjetër, unë e kam thënë edhe në një rast tjetër, më dyshoj se a janë këto në fakt media të cilat ne po i quajmë si të tilla. Ato nuk janë media, ato janë një lloj servise partijakës. Po, shërbime partijake, shërbime të propagandës së pushtetit, të cilat në një farë mënyre na krijojnë neve një realitet virtual se ne jetojmë mirë, se popullata ushqehet mirë, se rritje, kemi rritje, a me ti vjen prej agjensisë punësimit, se kemi rritje, dhe më thënë, të punësimit, nga 38% tash 25% dhe nuk i shohim ne njerëzit që shkojnë punë mëngjes. Do të thonë ato njerëz që shkojnë punë i shohim vetëm në televizion, vetëm që pushteti na i tregon. Do të thonë Selmani, ju një kohë keni qenë dhe keni qenë gazetar. Mendoni se kjo periudhë do të jetë mjaftueshme që diçka të ndryshohet edhe në lëmën, në sferën e informimit? Shiko, kushti i parë dhe themelori demokracisë është media, do me thënë mendimi i lirë. Dhe pikërisht këtu është problemi, këtu thyhen shtizat. Unë mendoj se pa zhbllokimin e medjave, sepse aty do të hapet ajo dritarja ku do të prezentohet e vërteta, do të dalin të gjitha aferat, të gjitha skandalet, të gjitha dhe opinioni, qytetarët atëherë do të kenë në rast ta shohin dhe ta kuptojnë të vërtetën, sepse tani ta zëm Shkupi si qendër më e frekuentuar është ndoshta edhe lehtë ta kuptosh se çfarë zhvillohet atje, po ta kalosh Shkupin edhe të shohim në Maqedoni Lindore, qytetari i Maqedonisë Lindore pothuajse nuk di asgjë se çfarë ndodh. Skandalin me përgjimet, as me letër njoftimet, asgjë tjetër. Prandaj unë mendoj se këtu lufta kryesore do të bëhet, edhe trysnia e faktorit ndërkombëtar do të bëhet këtu që
mediat një herë për gjithmonë të marrin frym lirshëm. Gjelar, po, vetëm Gjelarin, duke pas profesionin si gazetar, shpreson në këtë se mediat në këtë periudhë do të mund të bëjnë kaq ndryshime thelbësore radikale që të jenë në anën e demokracisë, fjalës së lirë dhe mendimit të lirë? Unë mendoj se është mirë që të krijohet një ambient korrekt për gjithë lojtarët që do të garojnë në zgjedhjet. Pasaj do të arrijë që të krijojë një imazh real mbi gjitha vlerat që promovojnë ose që reflektojnë në partitë politike, mendoj se do të jetë një afat i vogël që mediat do të mund të ndikojnë në ndryshim të opinionit publik. Pasi opinioni publik rëndë krijohet pra nëpërmjet një debati ose një laramanie mediatike që duhet të shërvojë një kohë gjatë opinionit që me qëllim që opinionit të krijojë një qëndrim pro ose kundër një fenomeni apo një partije politike në këtë rast. Me gjithatë është tepër e rëndësishme, pra është më shumë se rëndësishme që platformat dhe programet, ofertat e partive të ndryshme politike ose bloqeve kryesore në këtë rast pushtet opozit, pra si në kampusin Macedonas ashtu e në ato shqiptar, që të jenë në gjitha mediat të jenë të hapura ndaj partive politike, jo vetëm ndaj atyre që kanë pushtetin ndorë, se kanë institucionet ndorë, se kanë edhe mjetet financiare ndorë. Pra nuk Maqoni zgjedhjet u bën një sport i shtrejt, ku mund të marrin pjesë veç partit politike që kanë mjete financiare dhe kanë mjete, mund të them, financiare nga korupcioni, krimi organizuar e kështu me radhë. Ndërko që ato që fillojnë pra të garojnë në skenën politike, pra duhet të kërkojnë njësoj para që së paku të garojnë me partit politike. Sigurimi një hapësire mediatike, mendoj se do të krijoj atë terenin që gjithë partit politike të ken qasje ose të ken një kanal drejt të votuesi dhe të bindin ato se programi i tyre është ai që duhet qëtë. Çdo mend se pastrimi i listave zgjedhore, fillimi i mbari punës së prokurorës speciale dhe zgjidhja definitive përfundimtare çështjes së mediave janë kushtet themelore për mbajtjen e zgjedhjeve fair dhe demokratike. Por do të ju kisha pyetur në përgjithësi se a ekziston në këtë periudhë të ardhshme, ta them si një periudhë krizash, që të dalin edhe kërkesa shtesë në tavolinë nga partitë politike pjesëmarrëse në procesin zgjedhor, që pa plotësimin e tyre ata nuk do të marrin pjesë në zgjedhje apo të këtë bojkotim? Para se gjitha shkam fjallën, lexova se ja partia opozitare shqiptare ta si kush vëndon edhe emërimin e sekretarit të përgjithshëm në KSZ. Thot, ashtu ka qenë në marrëveshje se ai duhet të jetë kandidat nga radhët e opozitës shqiptare. Ajo nuk ka respektuar marrëveshjen e dinamit. Po, mendoj se kërkesa dalin vetëm kërkesa dhe kjo mund të shkojë në pafundësi. Këtu do të gjetë një modus vivendi pra një të mesme në mes në këtë krizë, pra, nëse del PDSH me kërkesa speciale, specifike, nëse del BDI me kërkesa tjera, nëse del VMRO ose LSDM, atëherë këtu kemi një lëmsh i madh që nuk do të ketë zgjidhje gjatë 2016, po edhe në 2017. Cili do të jetë mekanizëm që do t'i fut në binare? Kërkesat që po diametralisht pak të si të kundërt. Këtu, më thanë në shkruese të marrëveshjes janë katër parti politike. Këta do të vendosin pra si thash në fillim. Çfarë do të bëhet këtu? Çfarë do të bëhet me procesin zgjedhor, çfarë do të bëhet me listat, çfarë do të bëhet me ligjin për media, dhe pse shtyhet dhe çfarë do të bëhet thellësisht në Maqedoni. Në këtë kuadër, partitë kryesore në Maqedoni, pra më relevante, do të në kuptojmë që kjo është politike Machiavellit dhe këto dominimi është krucial, me thash, është i rëndësishëm, sa do të dominoj VMRO dhe përmonoje në pjesën në sektorin në Maqedonas dhe ato dominoj BDI të shqiptarë, pra dhe kjo është pjesë e politikës dhe të gjitha shtyre që bëjnë për ligjin, për lista zgjedhore dhe për të gjitha çështje të tjera janë duhet parë nga ky prizëm. Por mendoj që një të mesme në Maqedoni duhet të ketë. A do të mbajnë në prill, a do të mbajnë në shtator apo kur? Pra duhet partitë kryesore relevante dhe liderët të vendosin pas. Se fera do të jetë ky proces pak i vështirë se si ti bindin partitë politike dhe që të jenë unanim të kenë një gjuhë të përbashkët se ku do të mbahen zgjedhjet. Do më thënë, edhe kjo do tjetë
proces i vështirë. Unë konsideroj paktën ashtu e shasivatën që LSDM-ja do të kërkoj që këto zgjedhje të mbahen në shtator. Vlerësoj se VMRO DPMN ata që e përmendi Xhelali që qershorin do ta pranoj si afat kohor ndoshta të kompromisit për mbajtjen e zgjedhjeve. Unë konsideroj se që e përmendëm, domethënë çështjen e mediave dhe a do të ketë kërkesa tjera. Nuk mendoj se opozita do të shtrojnë në tavolin kërkesa tjera, sepse, si që po shojmë, këto kërkesa optimale që janë nuk po realizohen dhe pushtetin nuk po çështë vërteta, jo vetëm VMRO DPMN-ja, sepse palët në bisedime thonë që kemi dy bloqe. Njëri blok është bloku i VMRO DPMN-s me partit shqiptare dhe ato paraqiten në unison, pra me kërkesa gati identike dhe në blokun tjetër është LSDM-ja. Sa i përket çështjes së medjave, tashmë është bërë ndryshimi, do më thënë, në kodin zgjedhor kemi ndryshime të cilat duhet të zbatohen, të cilat faktikisht medjave u imponojnë apo i detyrojnë ata në një farë mënyre, sepse është kush ligjor që të sigurojnë atë që përmendëm hapsirën e balansuar, këtë pluralizm, këtë laramani i mendimesh, mos këtë vetëm përfaqësim të, apo prezantim të partive politike në pushtet. Po, ku është, do më thënë, defekti? Defekti është këtu për shembull që për prezantimin e paguar politik, lejohen 18 minuta, dhe si e kam bërë ndarin partit politike, sepse gjithë procesi politik, prandaj thash në fillim që gjithë situata politike është zhvilluar e padrejt, në mënyrë të padrejt nga subjektet politike, me që është lënë anash edhe sektori civil dhe komuniteti i qytetarëve kështu me radhë, sepse ato si kanë vendosur? Kanë vendosur 8 minuta të ndahen pushtetit, 8 opozitës, 1 minut partive të cilat janë flasë për prezantimin e paguar politik, 1 minut partive të cilat nuk kanë grup parlamentar dhe 1 minut partive të cilat janë jashtë parlamentare. Pse të bëhet ky lloj diskriminimi? Pra, edhe partit politike që janë pjesë e procesit politik, përfshirë edhe LSDM-n edhe PDSH-n, pra pajtohen në një farë mënyre që ata ta ruajnë pozicionin e tyre dhe të mos... Po sigurisht, sepse ata mbajnë njëri tjetrin, edhe VMRO-ja me LSDM-n, edhe BDI-ja me PDSH-n. Dhe ne këtë loj e kemi lexuar moti, me gjitha të është problemi që duhet këto çështje ti shtroj si çështje për debat opozita shqiptare, e cila po insiston dhe thot që është opozita e vërtet, dhe janë çështje ndoshta profesionale, por janë të rëndësishme, sepse nesër çfarë do të bëjnë me atë minutin që do ta kenë të paguar. Dhe kur ata të tjerë do të kenë 16 minuta në gjitha mediat komerciale. Prapë do të kemi situatë një. Deshëm apo s'deshëm, ne nuk kemi të bëjmë këtu me një shtet normal. Ka kohë që kjo nuk mund të thuhet se është shtet normal. Dhe kur nuk është shteti normal, as partit nuk janë normale, as sjellja e tyre, as veprimi i tyre. Dhe deshëm s'deshëm ne, në fund prap faktori ndërkombëtar. Unë mendoj që po mbeti për partit, për të marrë vesh me kërkesat e tyre, jo kështu duhet bëhet ndryshimi, jo këtë, jo atë, nuk bëhet ajo, sepse lufta që tha kolegu për dominuar atje, është e pashmangshme, është e dukshme ajo, por prapë se prapë unë mendoj se fjala përfundimtare do tjetë e faktori ndërkombëtar që do t'i detyroj që të gjendet një kompromis rreth kësaj. Duke u nisur në vazhdim e kësaj që tha zotëri Selmani, Xhelal mendon që të premten pas ardhjes së Eurokomisarit Johannesan në Shkup do të kristalizohet pak situata, do të jetë pak më e qartë, edhe lidhur me mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, parafërsisht muajin dhe jo datën, dhe dorëheqjen e kryeministrit dhe fillimin e procesit të sigurt të daljes së Maqedonisë nga kriza politike. Mendoj se gjithçka do të varet nga këto lëvizje që i kemi këto ditët e fundit, pra vizitën e eurodeputetëve dhe vizita e Hanit, të cilët vendimtare që katër aktorët politik që të bien në ujdi nëse zgjedhjet do të mbahen ose të njëjta do të prolongohen. Nuk besoj se mund të jetë zgjidhje vendimi një anshëm i një pale në këtë kontest,
që të shkoj në zgjedhje ose të i prolongoj zgjedhje, pa që të ketë konsensus, me qëllim që të ketë dalje nga krize. Nëse katër partit pra vendosin që zgjedhjet mbahen me ato që të gjendë një formë për pastrimin ndërsa mundet të listës zgjedhore, atëherë do të presim që me 15 janar pra, Greski të japë dorëheqjen dhe të caktohet një kryeministër i ri me qeveri kalimtare, cilë do të përgatisë vendin deri në zgjedhjet e parakoshme të 24 prillit. Unë mendoj se nëse arrihet kjo marrëveshje, do të ketë edhe garancat fuqishme nga vetë kryeministri dhe aktorët tjerë politik se kjo periudhë pra 3 mujore deri në zgjedhje në ditën e mbajtjes zgjedhjeve do të jetë një periudhë intensive e punimit pra me institucione dhe në teren që në maksimum të sigurohet një teren, një atmosferë demokratike, një ambient demokratik që secili qytetar lirshëm të shpreh vullnetin, ndërkohë që secili institucion të bëjë punën që ja determinon ligji pra, jo të cilën ja determinon partia. Në të kundërtën pra do të kemi një prolongim për në qershor. Pse unë jam më tepër optimist se do të ketë prolongim për në qershor zgjedhje, për shkak se me një korik kemi samitin e NATO-s në Varshavë dhe mendoj se pas çdo palë zgjedhjeve parlamentare kemi ato vendimet që janë në më të dhimbshme në thojza të si atë qeverit i marim, se nuk do të kishte logik që ndryshimi emrit, i cili mendoj se është i paqetërsueshëm, të meret para mbajtjes së zgjedhjeve. A mendoj se vendosja zgjedhjeve në qershor dhe pranimi i një zgjidhje kompromisi për në korik do të ishte një plan i mirë që Maqedonia përfundimisht të dalë nga kriza, pasi vetëm zgjedhjet korrekte dhe demokratike dhe rezultatet e saj të pranueshme nuk do të jenë të mjaftueshme për Maqedoninë nëse e njëjta nuk e zhbllokon atë ftesën që mbahet të kushtuar nga viti 2008 për antarësim në NATO, sidomos në një situatë kur kemi një ndarje të theksuar të botës dhe lëvizjeve globale në dy bloqe, pra asaj lindore dhe perëndimore. Zotë Ibrahim, me apo pa dëshirën tonë, shpresa tona gjithë një të faktori ndërkomtar, por ne duhet të jemi të rartë se edhe bashkësia ndërkomtare po përbale si kur asë njëherë më parë me problemat e veta, në veçanti me krizën e refugjatave, me aktet terroriste, ja dhe kjo sot që ndodhi në Stambol, dhe faktikisht është dhe shumë rarë dhe mos jetë pritjet e tona asë të mëdha që Maqedonia do tjetë në agjendasi të Bruxellit edhe të Washingtonit. Unë këtu prapo i këthem në fillim dhe kur tha edhe Seferi Kueceku se në regull, faktorin ndërkombëtar është miku jonë, është lehtësuesi jonë, po sa duhet një mobilizim i mbrendshëm që t'i vjetë fund kësaj krize politike, se me të vërtet kështu më nuk shkohet. Neve gjithnjë po flasim për krizë politike dhe askush nuk po merret me një analizë të thukë se si kjo reflektohet në ekonomi. Nuk jam ekspert i ekonomisë, por më gjithatë nga aspekti i sigurisë ndërkombëtare dhe si reflektohet këto në Maqedoni, mendoj që kriza refugjatëve nga Siria, sulmi terrorist e ekstremizmi dhe kriza në eurozonë të gjitha ndikojnë që bashkimi evropian të ketë një diplomaci të themi pasive dhe të limituar në Ballkan. Dhe kuptohet në këtë kuadër është diplomacia amerikane, fuqia e politikës amerikane e cila e Maqedonia nuk kanë NATO për shkak të Sirisë. Ska, nuk ka lidhje me kryetarin e BDI-s Ali Ameri. As jam funksionar i BDI-s dhe as prezantoj BDI-n. Më i thotë kështu pak pa ta shtënë se në debat. Faleminderit. Dhe në këtë kuadër të parë dhe praninë e të gjithë ne folëm në aspektet të hipotezave. Pra, siç e shihim, i vetmi fakt në praninë me zotin Biden ishte ambasadori amerikan në Maqedoni, zoti Bailey, i cili dëshmon një diplomaci konkrete aktive prezente në këtë krizë. Por, kuptohet që jemi ne qytetarët votuesit, të cilët duhet të jemi më aktiv dhe të vendosim se si do të zhvillojmë ngjarjet politike në Maqedoni dhe në nënshkruesit e marrëveshjeve pra konkretisht të marrëveshjes së Prishtinës. Por, kuptohet që Bashkimi Evropian këtu është në një konfuzion të halët e veta, pra është një Gjermaninë, Austrinë, Danimarka dhe gjitha këta ndikojnë, reflektojnë se çfarë
konkretisht do të ndodhë në Maqedoni. Por unë shpresoj përsëri që konkretizimi, rikthimi i Amerikës në Europën qendrore, pra në Ballkan me një diplomaci konkrete do t'i zbërthej këtë çështje të grumbulluar me vite. Pra mos presim në Maqedoni që lista zgjedhore do të pastrohet deri në qoftë në prill, qoftë në qershor, në shtator apo deri në zilet e ardhshme. Po të fillon ai procesi, thonë edhe po. Le të fillon një herë, po pastaj. Le të fillon. Unë e përmenda që në fillim që do të zgjidhet një kompromis. Vetëm një fjali livrë me atë që Gjelali e përmendi shumë mirë, dhe më thënë, të sigurohet kushte, pra të sigurohet kushte që qytetarët lirëshëm të shprejnë vullnet. Dhe institucionet të bëjnë punën e vetë në bastë të ligjit. Kretë, kjo është në regullë, është jo vetëm dëshirë, dhe më thënë, është synim i jonë edhe qovë, dhe më thënë, si një loj zëri i opinionit publik që jemi këtu. Në gjitha ta, unë çështjen e mbajtjes së zgjedhjeve korekte e shoh për te ligjeve dhe për te institucionet. Do më thënë, marveshja e përzhinës, pavarësisht që garanton dhe edhe pse nuk është zbatuar, garanton disa, do më thënë, kushte institucionale dhe politike. Me gjitha ta, nuk garanton disa çështje të cilat kanë bëjnë drejt për së drejti me kulturën politike dhe mentalitetin politik. Çfarë duhet të them? Edhe në këto zgjedhje, ne nuk duhet të jemi idealist. Nuk do të ndërpriten presionet që u bën administratorëve nga partitë politike në pushtet. Nuk do të ndërpriten format e ndryshme të kushtimisht thënë korruptimit të votës, qoftë me para, qoftë me dhënjet premtimeve për punësim apo domethënë dhënjet të premtimeve tjera se dikush do të merr ndonjë pozicion, kjo deg do të ketë kaq ministra e kështu me radhë. Dhe që është ajo më kryesore. Nuk do të ndërpriten jo kontakte të drejtë për drejta, sepse politika atë mekanizëm ka që të ketë kontakt. Nuk do të ndërpriten, do me thënë, ndikimet që do të bëhen natën para zgjedhjeve. Nëse partit politike që marrin pjesë në procesin zgjedhor, do të manifestojnë një lloj kulture korekte politike, ndoshta për herë të parë, ky është apel, po nuk e di sa vesh ka politik për ta dëgjuar, të ndërpresin aktivitetet kur ka, do më thënë, heshtje zgjedhore. Sepse aktivitetet manipulative, politike, partit tona kërion. Nuk përmendi vetëm BDI në pushtet, apo partit tjera, i bëjnë ditën e shtunë. Bashkë kur ka, do më thënë, heshtje në prak pratë mbajtjes e zgjedhjeve. Letë jetë kjo një apel që kësaj radhe të mundohen pak të në të i kalojnë vetë vetën, sepse nëse nuk marrin 15 deputet dhe marrin 13 deputet, nuk do të bëhet nami asë për ata, asë për, do me thënë, opozitën ose partit tjera, por do të fitoj demokracia. Dhe kjo popull meriton të pak të në 2015, është absurde që ne jemi mbledhur 4 veta këto dhe flasim se si të organizohen zgjedhjet në mënyrë korrekte dhe demokratike. Është turp i madh, turp edhe për elitën politike, edhe për elitën intelektuale, por në anën tjetër thash edhe për opinionin publik. Ta mbarim këtë mesazh të Seferit si të përgjithshëm. Dhe këtu po. Dhe këtu ne përfundojmë. Zotri Tahiri, Zotri Selmani, Zotri Ibrahimi, Zotri Neziri, ju faleminderit që ishit pjesë e debatit të sontëm në argument. Faleminderit për ftesë. Shikues të nderuar, ju vazhdoni edhe më tej me programet në TVM2. Natën e mirë.